Në salën e mbledhjeve të Këshillit Bashkiak është zhvilluar një dëgjesë publike që kishte si objekt ngritjen e komisioneve të Këshillit Bashkiak për të kërkuar mbështetje nga të gjithë aktorët jo politikë në Durrës. Objekti i mbledhjes sot ne ishte dëgjesë publike në lidhje me ngritjen e komisioneve të Këshillit Bashkiak. Kërkuam një mbështetje nga grupet e interesit, nga shoqëria civile, nga organizatat jo fitimprurse dhe të gjithë aktorët jo politik në qytetin ton për të na dhënë suportin e tyre në lidhje me ngritjen e komisioneve, që këto komisione të jenë sa më pranë problematikave, pritshmërive dhe interesave të këtyre grupimeve, të cilat në fund fare përfaqësojnë interesat e të gjithë komunitetit të qytetit ton. Anketa që u bë një orë gjatë këtij takimi do të bëhet publike edhe në faqen zyrtare të Bashkisë Durrës, në mënyrë që qytetarëve të krijohet mundësia të shfaqin mendimin e tyre mbi ngritjen dhe mënyrën se si do të funksionojnë këto komisione. Shprehet Armand Tragaj, sekretar i Këshillit Bashkiak. Ne kemi ndërmend që anketën që kishim për përfaqësuesit, siç e thash, OJF-ve, ta bëjmë publike dhe ta marrim në mënyrë elektronikisht përgjigjen nga disa qytetarë të cilët do kenë dëshirë që të përgjigjen kësaj thirrje të Këshillit Bashkiak në lidhje me shqetësimet dhe me kërkesat e tyre. Sigurisht që unë, duke përfituar nga rasti, duhet të them që ne këtë anketë e kemi të hapur, pra në anketë kërkohet të dhënat identifikuese të personit, dhe nëse nuk do të jenë plotësuar fusha me të dhënat identifikuese, këto nuk do të merre në parasysh. Pas konstituimit të Këshillit Bashkiak, pritet të zhvillohet mbledhja e tij e parë gjatë këtij muaji. Është akoma Këshilli Bashkiak në proces ngritjes së strukturave të veta dhe konkretisht komisioneve dhe miratimi rregullores. Besoj që miratimi rregullore nuk është akoma gati sepse ka problematika shumë pasi dhe ligji ka ndryshuar. Kujtoj që ligji 139/2015 ka hyrë në fuqi vetëm mbas konstituimit dhe hartimit rregullore të Këshillit të kaluar. Ne kemi përshtatet rregullore, por që në kanë ardhur dhe udhëzime nga Ministria e Brendshme në lidhje me qeverisjen vendore, të cilat do të tentojmë të pasqyrojmë në rregullore. Jemi në pritje dhe të një projekt vendimi mjaft të rëndësishëm tani më, siç është ndihma ekonomike, e cila gjithmonë hartohet mbas datës 15 të çdo muaj dhe mendojmë që rreth datës 20 mund të jetë një mbledhje e Këshillit, por kjo gjithmonë kërkon miratimin e kryetarit të Këshillit, propozimin nga kryetari i Bashkisë dhe miratimin nga kryesia e Këshillit, që është e përbërë nga kryetarët e grupeve dhe nga kryetarët e sekretarit. Kjo është dëgjesa e parë publike që i paraprim mbledhjet që do të zhvillojë Këshilli i ri Bashkiak i dal nga zgjedhjet e 30 qershorit.